historiani dhe artisti i njohur shqiptar me origjinë nga Plava dhe Gucia, Genc Prelvukaj, nëpërmjet një postimi në Facebook, mbështeti Forumin Shqiptar. Ai theksoi se vota e dhënë për Forumin Shqiptar në Malësi është votë për rimëkëmbjen e Mëtejshme të zonës. Më 5 mars, mbahen zgjedhjet në komunën shqiptare të Tuzit në shtetin Malazes, tri formacione politike, Alternativa Shqiptare, Lidhja Demokratike dhe Unioni Nacional Shqiptar, janë bashkuar në i koalicion të vetëm të emëruar Forumi Shqiptar. Bashkësia politike, si për thënë, u dhejtë tani me komunën dhe kërkon mandat të dytë. Në 4 vitet të shkuara rreth përqak Tuzit janë kryer punë të dukshme, investime kapitale, subvencione, intervenime në infrastrukturë, mbështetje drejt kulturës e sportit, si dhe veç të tjera është forcuar pozita shqiptarëve në atë krah. Vota e dhënë atyre është votë për rimëkëmbjen e Mëtejshme të zonës, është votë për përmirësuar dhe më shumë mirëqenien jo vetëm të shqiptarve, që përbëjnë shumicën dominante, por dhe të komuniteteve të tjera të nderuara që jetojnë aty.